në shenjtë e falënderimit për kontributin e saj për çlirimin e Kosovës, me 12 qershor të vitit 2019, në përvjetorin e 20 të hyrjes së trupave të NATO-s, u zbulua në Prishtinë busti i Madeleine Albright, por si e kujtojnë qytetarët zonën që na ka ndihmuar në kohët më të vështira, e kuptojmë tani. Kontributi i Madeleine Albrightit në baza njërzore është nona e kombit shqiptar. Meritat që kur për jet nuk duhet me harru se me fjal është tjetër, po veprat jonë që i kalon që për jet popli shqiptar ato s'ka me harru. Udhëheqësit e shtetit të Japonisë thonë kështu: zonja dhe zotri, i nderuar zoti president Bill Clinton, e nderuara zonja e parë Hillary Clinton, e nderuara zonja sekretare Madeleine Albright, në emrin tim personal të shtetit tem, juve ju kërkojmë falje amerikanëve që udhëheqësia e Japonisë ka qenë pandërgjueshme dhe ju ka detyruar të na hedhni bombat atomike. Ajo ishte një pasuri që e përjetoi e ndjera. Ati ishte pasuria e Amerikës, të cilët u letësun për asajnë që ka ndodhë. Mirë, për në Kosovë ishte ajo dhurata me madhe. Humbje e madhe për ne, ka vdek një njëri i madhë, e cila do të mbetet në kujtesën e këti populli dhe kontributi saj s'ka mosh që e madhë. Falënderit, o Zot, ki më shirë ndaj asaj figura ati njeriu që ka shpirtin dhe trupin plot humanizëm. Ne edhe pse jemi gjenerat e re, pak a shumë lexojmë edhe kena pa si kontributi është shumë i veçantë, edhe është një ndjenjë e veçantë kur shteti amerikan vazhdimisht vazhdon me pasat përkrahen për neve. Jashtëzakonshëm. Nuk kam fjalë me përshkruar atë bukur që ka. Edhe duhet të jemi falënderues ndaj saj gjithmonë jetë. Ka qenë zonjë shumë e madhe, respektuar për popullin shqiptar. Ajo në vjekesh, që s'ka pas jetë ma shumë hernu, se ajo në nështë hanez në kishë një muhe. Albrighti ka dha kontribut për Kosovën të i mirë, ishala Zotin Lulja Gjenitit e qëtë, dhe aja aron në ka shliru e sot për shëtitëm ka pëdëm mirë. Ka qenë kontributi jashtëzakonshëm kohën e luftës, ka qenë njëri i përsosur në të nësferat. E kujtoj shumë e nostalgji, se ajo bashkë kur Kosovës ju ka dashtë mas shumë ti, ajo ka bu shumë për neve. Së një mi dalë hakët.